Shumë faleminderit. And now I'm open to your Dhe questions. tani jam I hapur për pyetjet. Also, if you would prefer to ask your questions in Albanian, please do so, and Bruna can translate. Let's go to the lady in the pink. Nëse dëshironi t'i bëni pyetjet në shqip, pa problem, sepse do të përkthehen në anglisht. Elje Zot ka televizioni Klan. Departamenti Amerikan I Shtetit ka reaguar lidhur me operacionin policor dje në Mans, ku janë vendosur njerëzit e organizatës MEK. Dhe janë shprehur të shqetësuar sepse sipas tyre nuk është një lëvizje demokratike. A mendoni që Shqipëria duhet shkojë drejt prishjes së marrëveshjes dhe largimit të pjesëtarëve të organizatës MEK nga territori shqiptar? Faleminderit. Elia Zotka from Clan TV. Department of State expressed yesterday the concerns about operations in Mans MEK compound. And they expressed concern about not showing support to them. And do you think that Albania should head towards disrupting ties with the MEK organization and also removing them from Albania? I think that's a decision for the Albanian government to make. Mendoj që ky është një vendim që duhet ta marrë qeveria shqiptare. One thing is very clear. We support Albania's right to enforce its laws in its own country. Por një gjë është shumë e qartë që ne mbështesim të drejtën e Shqipërisë për të zbatuar ligjet e saj në vendin e saj. And there are certain terms that apply to the presence of any guests in your country, and guests should be respectful. Ka gjithashtu terma të caktuara të cilat zbatohen për çdo lloj mysafiri në vendin tuaj dhe këto duhet gjithashtu të zbatohen prej tyre. Duhet I respektojnë ato. Faleminderit. Muhamet Veliu nga televizioni Top Channel. E nderuar zonja ambasadore, a është e drejtë të thuhet se pas ambasadores Marizalina në vitin 1997 ju kishit mandatin më të vështirë si ambasadore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, pas ju desh të merreshit, të bëni disa deklarata të forta, dhe të kishit përballë të njëjtin person, Sali Berisha. Faleminderit. Mohamed Beliu from Top Channel. Distinguished Madam Ambassador, is it fair to say that after Ambassador Lino in 1997, you had the toughest or the most difficult term in Albania? You've made some strong statements and you faced the same person, Sali Berisha. I think every ambassador faces their share of challenges and opportunities. Mendoj që çdo ambasador përballet me sfida dhe mundësitë e tij. But the thing about America is that we always face the future. Por ka diçka lidhur me Shtetet e Bashkuara, me Amerikën, ne gjithmonë shohim, përballemi me të ardhmen. And every American ambassador, past, present, future, will always try to point Albania towards the future. Dhe çdo ambasador amerikan, ambasador që ka shërbyer në të shkuarën aktual por dhe në të ardhmen, do të përpiqet ta drejtojë gjithmonë Shqipërinë drejt të ardhmes. Nderuar zonja ambasadore, Sonila Agostini për Radio Televizionin Shqiptar. Dua t'ju pyes, nëse do të ndryshonit diçka në Shqipëri, çfarë do të ishte? Dhe pyetja e dytë, a ka një gjë që funksionon të keq kur erdhët në Shqipëri dhe vazhdon ende të funksionojë keq në këtë vend në këndvështrimin tuaj? Faleminderit. Distinguished Madam Ambassador, Sonila Agostini from Albanian Public Television. I have a couple of questions for you. When you arrived, what would you change, first of all, in Albania? And secondly, were there any difficulty or malfunctioning in Albania when you arrived, and has it still persisted? Every country has its share of challenges. Në fakt, çdo vend ka sfidat e tij, ka hisen e sfidave të veta. When we talk about things that should improve or should be different in Albania, I want to make clear that we say it from a place of sympathy and respect. We're not saying it because we have no problems and only you have problems. Dhe kur ne flasim për gjërat që duhet të përmirësohen, për gjërat që duhet të ndryshojnë në Shqipëri, e themi këtë duke pasur simpati dhe respekt, dhe jo sepse ne nuk kemi problemet tona dhe vështirësitë tona.
So I should also make clear that ambassadors don't pursue personal agendas while we are here. Gjithashtu më duhet ta qartësoj që ndërsa ambasadorët shërbejnë në Shqipëri, nuk ndjekin agenda vetjake. So if you're asking, does the United States see areas for change and improvement? The answer is absolutely yes. And that's why we pursue so strenuously and support so strongly Albania's efforts to reform its judicial sector, to clean out corruption from its courts, to simplify and rationalize the rules that govern property rights, for example, and other rules for business, because we want you to be richer, we want you to be stronger. That's also why we support reforms in other areas as well, whether it's your defense sector or any other area. Dhe nëse ju po bëni një pyetje, nëse ka diçka që nevojitet të ndryshojë dhe të përmirësohet, absolutisht, kjo është e nevojshme që të bëhet, por gjithashtu është e rëndësishme që të vazhdohet pa pushtim për të mbajtur këto reforma, sikurse ka qenë për shembull me reformën e drejtësi, sikurse është çrrënjosja e korrupsionit, sikurse është lehtësimi I procedurave për të drejtën e pronësisë. Dhe kjo në fakt do t'ju bënte ju një vend më të pasur, më të fortë. Gjithashtu janë edhe zona të tjera të bashkëpunimit, sikurse ishte ajo e fushës së mbrojtjes. Thank you. Alice Taylor, Euronews and Euroactive. Now, during your time in Albania, I think it's fair to say you've been under intense public scrutiny, both professionally and personally. Some of it has been very positive, but I know you've also faced a lot of criticism, fake news, attacks in the media and on social media. How has this, and has it shaped your overall experience of Albania? What impression has that experience left on you? And my second question, will you be coming back on holiday? Alice Taylor nga Euronews dhe Euroactive, në fakt gjatë gjithë mandatit tuaj këtu në Shqipëri, ju keni qenë personi I cili jeni përballur me sfida publike por dhe private. Ka pasur lajme të rreme ndaj jush, ka pasur sulme në mediat sociale, në rrjetet sociale. Edhe megjithatë cila ka qenë përshtypja juaj dhe e dyta është a do të riktheheni në Shqipëri për pushime? My answer may disappoint those who are looking for drama. Tani përgjigjja që do t'jap ndoshta do të zgënjej ata persona të cilët po presin ta kthejnë në dramë. The truth is that it has been a pleasure to be in this country. E vërteta është që ka qenë një kënaqësi të jem në këtë vend, të kem qenë në këtë vend. As in any capital city, there is a chattering class. Edhe në fakt, sikurse në çdo kryeqytet, ka një klasë zhurmëmadhe, pra studentë të cilët flasin me njëri tjetrin. There are a few loud voices that pretend to speak for everybody. Dhe ka disa zëra të lartë, të cilët dëgjohen më shumë se të tjerët dhe që përpiqen të flasin për të gjithë të tjerët. I'd like to know the truth. And that's why I made the effort to visit all 61 municipalities in this beautiful country. And to get to know people, to have conversations that were not planned, and to try to find out what are people thinking about, what do they hope for their children, what do they think about the future, what do they like, what do they not like, and to everyone who has ever stopped to have a conversation with me, I would like to say thank you, because you really helped me to understand this country. And in every one of those conversations, even when we disagreed and you told me something that you thought maybe I didn't want to hear, I still appreciated the opportunity to have a true conversation, a true back and forth. There were some people who passed by me who I thought looked unhappy with U.S. foreign policy and policy towards Albania, and I tried to stop them to find out what they thought. And I think in at least a couple of occasions, the person that I tried to contact was alarmed. You know, they thought they were in trouble. And I hope that those persons and that every citizen in Albania knows that they should never, never be afraid to speak the truth. Speak the truth. Confront people that you believe have power. Confront people. Confront power. Speak truth. Dhe në fakt dëshiroj edhe një herë të shpreh
sikurse ju e dini, që vërtet më ka pëlqyer të jem këtu, por gjithashtu më ka pëlqyer që të mësoj të vërtetën. Sikurse ju e shpreha edhe më herët, kam pasur mundësi të vizitoj 61 bashki të vendit. Kam pasur këtë mundësi në mënyrë që të dëgjoja dhe të zhvilloja biseda të paplanifikuara, në mënyrë që të zbuloja vetë se çfarë mendonin njerëzit, për çfarë shpresonin ata për fëmijët e tyre, cilat ishin gjërat që u pëlqenin, cilat ishin gjërat që nuk i pëlqenin. Gjithashtu dëshiroj të falenderoj çdo person me cilin kam pasur mundësi të bisedoj. Dëshiroj ta falenderoj edhe kur nuk kemi qenë dakord për gjëra të ndryshme, sepse kemi zhvilluar një bisedë të vërtetë, kemi pasur shkëmbime idesh dhe gjithashtu kam pasur mundësinë të takohem me persona të cilët mund mos kenë qenë plotësisht dakord me politikat e ndjekura të Shtetit Bashkuara në Shqipëri, me përparimin e bërë. Në disa raste kur janë përpjekur t'i kontaktoj, disa prej tyre janë alarmuar duke menduar se kanë rënë në telashe, por në të vërtetë arsyeja pse i kanë kontaktuar dhe ajo që do t'ju nxisja të bëni është të flisni të vërtetën, të konfrontoni pushtetin në mënyrë që të kërkoni të vërtetën. Kërkojeni të vërtetën, flisni të vërtetën. Thuajeni atë. Arditoza nga News Albania. Kur ju keni ardhur në Shqipëri për afro 3 vite e gjysmë, keni deklaruar 3 prioritetet në demokraci, biznes dhe mbrojtje. Mes këtyre 3 fushave, për cilat ju listuat disa nga sukseset që janë arritur gjatë këtyre 3 vite e gjysmë, cilën veçoni ose nëse mund ta veçoni një nga fushën ku ju keni pasur më sukses dhe fushën ku ka çeduar ose nuk janë arritur pritshmëritë që ju keni pasur? Arditoza from Euronews Albania, as you also mentioned during your opening remarks, you had 3 priorities during your term here: defense, business, and democracy. And in these 3 fields, you have also faced successes. I would like to ask you, what were the fields or the areas that you most succeeded and that least succeeded? As I said in my opening remarks, we've made historic progress in each of these 3 areas. What I want to emphasize is that democracy, defense, and business are interlinked. You can't just move forward in one area without progress in the other 2. Dhe në fakt, sikurse përmenda edhe në fjalën time hapse, ne kemi bërë vërtet përparim historik. Dhe ndërsa flasim për fushën e demokracisë, biznesit dhe të mbrojtjes, to janë të ndërlidhura. Pra nuk mund të bëhet përparim në njërin dhe të mos bëhet në tjetrën.